Pa strateški ciljevi su ostvareni. Koalicioni i Partijë Socialdemokratike të Partisë Demokratike të Socialisteve në Malë të Zi është prishur pas 18 viteve të veprimit të përbashkët. Kryetari i Parlamentit dhe lideri PSD-s Ranko Krivo Kapiç në lidhje me këtë thotë se interesat strategjike të Malit të Zi dhe përqendrimit të vëmendjes janë në zhvillimin e vendit. Në pyetjen se si shë marrëdhëniet mes vendeve të Ballkanit, Krivo Kapiç thekson se Ballkani sërish është trazuar. Građanska država, euroatlantske integracije, nezavisnost. I posto ga došlo referendum. Këtu bëjmë pjesë migrimet e mëdha. Kjo shkaktoi presion në situatën tashmë të brisht politike. E dyta, kemi tranzicion të papërfunduar politik. Për shembull, në Maqedoni nuk ka kurfar kushte për zgjedhje. Kemi qeveri të përkohshme, ndërimin e kryeministrit, prokurori speciale, arrestime të ministrave për shkak të mashtrimeve zgjedhore. Janë gjetur 12.000 karta të falsifikuara të identitetit. Friksohem se në të njëjtin model gjërat kanë rrjedhur edhe në Malin e Zi. Në Kosovë opozita dhe qeveria janë në konflikt të vazhdueshëm. Në Shqipëri ka shumë probleme të vështira në fushën e sundimit të ligjit. Serbia me problemet e saj, e cila reflektohet me ndarjen e dukshme mes qeverisë dhe opozitës, gjithashtu vrehet një vlim në skenën mediale, ndërsa Bosnjë-Hercegovina me paqëndrueshmërinë e saj të vazhdueshme dhe gjithë kjo e jep një pamje të Ballkanit, e cila është një hap prapa nga ajo që pritej, thot ai. Duke komentuar mbi marrëdhëniet e Malit të Zi me vendet e rajonit, Krivo Kapiç thekson se ato janë më të mirat e mundshme, miqësore. Mali i Zi në gusht të vitit të kaluar në Vjenën shkroi marrëveshjen për demarkacionin e kufirit me Bosnjë-Hercegovinën dhe Kosovën. Megjithatë, opozita e Kosovës, e cila është duke protestuar kundër qeverisë së tanishme, po kërkon tërheqjen e kësaj marrëveshje. To je bolji život građana. Kao u ratnoj logici, postoje periodi kada morate izaći na front i tada se ne pita što košta. Pres që Republika e Kosovës të respektoj miratimin e saj për këtë marveshqi dhe të përfundoj ratifikimin dhe se kjo është në interes të Kosovës që të përfundoj kështu. Mali i Zi e njohu Kosovën pavarësisht të gjitha problemeve që kishte për shkak të kësaj. Kemi patur protesta para parlamentit, sulme ndaj parlamentit të Malit të Zi. Mendoj se kjo është një mënyrë për të ndërtuar marrëdhënie të mira, mirë besim dhe se kjo është në të mirë të stabilizimit rajonal. Se i përket Prevlakës apo zgjedhjes së mos marrëveshjes kufitare me Kroacinë, Krivo Kapiç tha se nuk beson në zgjidhje të shpejtë të kësaj mos marrëveshje.